Gjatë takimit elektoral me fermerët e Korçës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha la të kuptohet se mund të takohet me presidentin amerikan Donald Trump, madje kryetari i opozitës e cilësoi nxjerrje sekreti kur u pyet për këtë nga një fermer. Presidenti Trump, t'ja thuash këto që po themi ne, Trumpit, kur të shkosh atje, se po i dëgjon, edhe ne po ta themi seriozisht edhe të vërtetën si që është. Petrit, jam kurios ta di kush tha që nga e more vesh do takoj presidentin Trump. Puna jote nga e more vesh, po mos na i hap sekretet kështu se do mërzitet e drama se se takoj do. Megjithatë mas mbledhjes do ma tregosh nga e more vesh që do takoj presidentin Trump. Basha akuzoi kundërshtarët politik, teksa tha se Rama e Meta janë të tërbuar pasi po ju prishën pazaret. Janë bërë si të tërbuar me njëri tjetrin, pse? Për pushtetin e tyre, për xhepin e tyre. E keni parë tani kanë hedhur dhe militantët duke i rënë me karrike njëri tjetrit. Pse? Për pushtetin e tyre, për xhepin e tyre, jo për hallet e njerëzve. Kryetari i opozitës premtoi mbështetje për sektorin e bujqësisë, ndërsa tha se programi ekonomik i Partisë Demokratike parashikon për këtë sektor 100 milion euro subvencione dhe heqje të taksës së naftës për 24 lekë. Programi im ekonomik shtyllë kryesore ka investimet në sektorin e bujqësisë. Ka subvencionin e drejt për drejt, pa nipt, pa burokraci, pa kas fiskale, pa gjithë to rregulla të kota që shpiken vetëm e vetëm për të justifikuar mos dhënien e subvencionit. Basha tha se programi i opozitës është realiste dhe nxjerr ekonominë nga kriza, ndërsa akuzoi kryeministrin Edi Rama se me fushatën e Karagjozllëgjeve synon të heqë vëmendjen nga dështimi, varfëria dhe kriminalizimi i shtetit, që sipas tij sjell kolapsin ekonomik.